Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kjo është Danjela Neza, shqiptarja që u vra me plumb në kokë nga ishi dashuri në Itali. Itali, një ngjarje tronditëse ndodhi në Itali. Danjela Neza, 28 vjeçare nga Shqipëria, është vrarë me armë zjarri me një plumb në kokë nga ish partneri saj. E ndjera me ish të dashurin e saj janë konfliktuar pasi Neza donte të ndahej nga 27 vjeçari identifikuar si Safajou Nsou me origjinë nga Guinea, por që jetonte prej vitesh në Itali. Ai nuk ka pranuar dhe në konflikt verbale sipër rreth orës 2 të mëngjesit, Safajou e qelloi Danjelën me plumb në kokë dhe e riandroi jetë menjëherë. Autori ngjarjes së rënd kishte një leje qëndrimi të rregullt dhe punonte prej vitesh si ndihmës kuzhinier në një restorant në Savona. Në dëshminë e tij, autori vrasjes është shprehur se e ka vrarë Danjelën pasi ajo e kishte fyer. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.